krasitja prodhuese e ardhia është një proces shumë i rëndësishëm dhe i përditshëm. Krasitja në shënjë ta bëj i Zoti dhe do të jetë i mirë trajnuar me kuptimin e plotë të fjalës do të jetë mjeshtër i vërtetë. Është procesi më i rëndësishëm dhe më i domosdoshëm tek ardhia, sepse me anë të krasitjes planifikojmë prodhimin e ardhmë. Ruajmë balancën mas vegetative me prodhimin. Ruajmë formën e saj, rritim mirë gjatësinë e ardhisë. Koha më e përshtatshme për krasitjen e ardhisë, ne rekomandojmë vitetorin e dytë të muajit dhjetor deri në mesin e shkurtit. As më herët, as më vonë, sepse në të dy rastet pra, kemi humbje të lëndës ushqyese tek ardhia. Hapi parë, sigurimi i lekut të krasitjes. Ka rëndësi të madhe sepse lekla duhet të prehet sa më mirë. Dëshira duhet të jetë e pastër dhe e dezinfektuar. Për këtë qëllim, përdoret alkooli ose lëngu bordolez. Dhe para fillimit të çdo krasitje bëhet dezinfektimi. Edhe pas përfundimit të krasitjes e lekla gjë. Është sharra, kur keni pjesë të trashë dhe të vjetra, që nuk i realizon dot me dëshirën, dhe njëkohësisht edhe dorashkët. Dorashkët na mbrojnë edhe dorën, por njëkohësisht mund t'i përdorin edhe për pastrimin e trungut tek ardhia. Tek ardhia kemi krasitjen formuese dhe krasitjen prodhuese. Momentalisht jemi në një vresh kur është në proces të krasitjes formuese, sepse ardhia është në vitin e dytë të jetës së saj. Deri në vitin e tretë ne kemi procesin e formimit të krasitjes. Kurse pas vitit 3-4 fillojnë lehen elementet e prodhimit, që do të flasim edhe tek një vresh tjetër, çfarë bëjmë në krasitjen formuese? Lehem lartësinë e trungut. Rekomandojmë që ajo të jetë 80 deri 90 cm nga sipërfaqja e tokës. Atëherë puna fillon nga poshtë, bëhet një pastrim general. Shohim edhe ndaj pjesë të vjetër për ta hequr. Të gjitha llozet priten. Bëhet pastrimi mirë dhe hapërsisht pra lartësia është kjo. Dhe prerja bëhet me kënd gati 45 gradë mbi sytin e majës. Jemi në krasitje prodhuese. Konkretisht do shpjegojmë krijimin e formës kordon me cepa, që patohet krasitja e shkurtër. Elementi prodhues këtu në këtë rast është cepi, që lehet me 2-3 sytha. Dhe cepi i parë është ky që po shpjegoj tani. Atëherë ku do ta lëmë cepin e tjetër? Cepi tjetër lehet 25-30 cm larg. Dhe zakonisht kalohet një ndërnyje dhe krijohet distanca e duhur. Atëherë krijojmë edhe cepin tjetër. Ja, u krijon dy cepa. Kjo është kordoni me cepa. Atëherë, po pjesën e majës, sa do ta presim? Atëherë, derisa të bashkohet me ardhin tjetër, e çungojmë këtu, që do të na shërbejë për dhënë një cep tjetër vitin e ardhshëm. Kjo veprohet edhe me krahun tjetër. Atëherë, sistemi tjetër është sistemi i gjatë i krasitjes, pra ku çdo element prodhimi është armenda e gjatë më shumë se 7-8 cepa. Pra, shikojmë, e krijuam pra elementin e parë prodhues, që është armenda me 10-12 cepa. Elementi tjetër prodhues është një që të jetë larg 30-40 cm. Po këtu elementi jonë na ka dalë çik më afër dhe ne do të shfrytëzojmë këtë elementin tjetër. Pra, edhe kjo pritet përsëri me gjatësinë 10-12 cm. Forma më tipike këtu është forma sylvos dhe rekomandohet që të gjithë këto sharmenta është e mirë që të përkulet dhe lidhet poshtë. Pra, kjo është forma sylvos. Kjo është edhe krasitja e gjatë. Sistem tjetër krasitje tham ne ishte sistemi i përzier, ku që element prodhimi është cepi i zëvendësimit dhe sharmenta prodhuese. Atëherë, si krijohet? Sa më afër bazës, gjithet cepi i zëvendësimit dhe tham gjithmonë me 2 deri në 3 cytha. Ja u krijohet cepi që të na shërbejë si element prodhimi për vitin e ardhshëm. Atëherë, sharmenta e prodhimit mund të jetë gjatë, e shkurtër ose e mesme. Ne zakonisht preferojmë të mesme. Atëherë, lidh me 10 deri në 12 cytha. Forma më tipike është forma gryo, që mund të jetë i një anëshëm, i dy anëshëm, ose edhe me katër, mund të jetë edhe modifikime. Quhem Edmond Murati, para 2 vjetësh kam nisur këtë vresht, prej 2 dylymesh, në bashkëpunim me djalin, duke u sugjeruar dhe nga Fed i Vest. Vitin e parë bolla 2 dylym, tani jam në vitin e dytë dhe kam zgjeruar, kam shkuar në 6 dylym. Shpresojmë me punë dhe me lodhë me përkushtim, ta qojmë në 10 dylymë.